Odeta, familja ime nuk e donte ndarjen, sepse pse të ndahet, thoshte. Pastaj kishin një vajzë shumë të mirë, Odeta, vajza e tyre nuk kishte bërë asnjë gjë të keqe. Si torturohej gjithmonë, s'kishte bërë ndonjë gjë të keqe. Më fal, Odeta, s'kishte bërë ndonjë gjë të keqe. Pse të quhesha unë se mentalitetin në Shqipëri është, po ndaj është kurvë, pse unë nuk isha kurvë? Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni poshtë tek fotoja ime dhe të abonoheni të bëheni pjesë e kanalit tim. Ditën e sotme me live-in tim do të shkojmë në një nga vendet e Europës. Do të lidhem me një nënë, është e re në moshë sigurisht, bashkëmoshatarja ime është, e cila është një vajzë nga veriu i Shqipërisë. E detyruar të largohet nga Shqipëria për një jetë më të mirë, por jetesa me bashkëshortin u kthye në një ferr. Sot kjo nënë, të cilët të dy fëmijët e saj i ka si drita dhe të rritur në moshë madhore, ka vendosur që me rrëfimin e saj të ndjerë të dhimbshëm të përcjelli mesazhe të forta këtu në live me Odetën për gjithë ato nëna që mund të ndodhen në të njëjtën situatë. Kështu që hap dritaren dhe ftoj menjëherë zonjën Miranda. Përshëndetje Miranda. Përshëndetje, si je? Fëmijët vetë? Mirë, ti si ke qenë? Po, mirë, po me halle shumë. Më ke dërguar mesazh në Facebook, kemi folur, por më the që kam shumë halle dhe ke një problem. Do flasim të dyja ditën e sotme për ta dëgjuar konkretisht problemi që ju keni. Shiko, unë jam martuar në 1998-ën. Po. Si të gjithë shqiptarët, pak a shumë, jo 100%, po hajde 80, po të zëm. 80% e shqiptarëve janë dhunus, janë pijanec, i kanë të gjitha. Nuk janë për familje, nuk e kemi edukatën e jashtme. Mbase sistemi, mbase gjërat nuk e di, sidomos nga veriu, akoma më keq. Pra, ju po më tregoni që jeni martuar me një person nga veriu në 98-ën në Shqipëri. Po, po. Po edhe unë nga veriu jam me origjinë, por lindur dhe rritur në Patos të Fierit. E kuptova. Origjina ime, më saktë është nga shqiptarët e Maqedonisë që në kohët e Enverit atëherë kur u mbyllën kufit, ngelëm në Shqipëri. Kështu që ne flasim një gjuhë tjetër dhe gjuhën shqipe e kemi mësuar në shkollë dhe në kopësht, në çerdhe, në shkollë dhe në kopësht. E kuptova, e qartë. Më saktë, po ana e veriut, jemi nga veriu edhe neve. Më lejon të të pyes? Po, po, të pyesësh. Ti u njohe dhe u martove sa vjeç ke qenë? Besoj ke qenë e vogël kur është kryer kjo martesë. Odeta, më duket se jemi moshatare, po djali im është 25 vjeç sot. Kështu që je martuar e vogël. Shiko, mbase edhe anë e keqe, mbase anë e mirë, po tani që kanë kaluar vitet dhe je rritur pak, unë them gjithmonë, po mbase edhe kushtet, mbase fëmijëve gjithmonë t'i japësh një libër se sa një burrë, se duke ditur që e marton nuk i mbaron hallet, po i shton. Kurse kur i jep një libër, sado që mos të mësoj, diçka do marri. Në qoftë se nuk merr nga libri, do marri nga përditshmëria, nga që do rritet pak. Do marri, diçka do marri. Diçka do marri. Me sa po kuptoj, e dashur, prindit të kanë martuar pa dëshirë. Të ka qenë me mblesëri e gjitha. Shiko, po thuaj se me mblesëri. Po megjithatë nuk është puna ajo, se në përgjithësi në Shqipëri shumë martohen dhe akoma që jemi sot në 2025 me mblesëri martohen. Nuk është puna ajo, puna është të jetë njeri. Në radhë të parë njeriu të jetë njeri, të kuptojë, të di të jetojë. Ekonomia nuk ka asnjë ekonomia është një anë e mirë se jeton jetën e bën më të lehtë dhe më të bukur, por jo dashuria, dashurinë as nuk e blen, as nuk e fiton dot, po se pate. Por as me lek, as me asnjë gjë. Çfarë ka ndodhur me martesën tënde? Çfarë ka ndodhur? Ai Odeta, të të flas hapur se unë jam edhe njeri shumë popullor. Më fal për shprehjet se unë do të flas shumë shumë hapur. Ka qenë kafshë me fytyrë njeriu. Dhuna ka qenë e përditshme. Si psikologjike, si fizike, si nga të tëra anët që do ti. Unë do të them vetëm 2-3 gjëra. Kam ngelur shtatzane dhe asnjëherë nuk më ka bërë vizita, iku fëmija i parë. Ngela shtatzane përsëri, e kur deshi Zoti, erdhi fëmija në jetë. Me zor këto vizitat e këto gjërat, po kur vajta për të lindur, më çoi vjehrra, se ai nuk ishte në shtëpi, edhe kur erdhi për të më marrë, më tha, "Ça kërkon ti këtu?" Më trego ti mua çfarë kërkon një femër në maternitet. E tmerrshme, po Një femër në maternitet, edhe e dyta, më mori, më nxori nga spitali, më çoi tek një kushërira e tij, nejse ashtu ishte zakoni se fjala që të bënte dhe ajo një çun dhe mos të ishte ajo kushërira e tij, ajo më ka ndihmuar shumë në spital me me mamien ishte ajo, po mos të ishte ajo unë as nuk do kisha ngrënë, as nuk do kisha pirë 2 ditë në spital. Është për mua shumë zonjë e nderuar, shumë e respektuar. Si me fëmijën e parë, si me fëmijën e dytë. Edhe pastaj morëm një fugon se nga Peshkopia që të vesh atje ku ishte fshati atij, duhet të veje me fugon, nuk kishim makinë personale. Dhe Odeta, kur e kujtoj dhe sa herë që e kujtoj, po kur je e vogël, thua, ha se janë njerëz edhe do ta kuptojnë, janë njerëz, do reagojnë, do bëjnë. Jo, Odeta, prandaj të thash kafsh me fytyrë njeriu. U futëm në fugon, ishte me motrën e atij, morën edhe një shoqen e asaj, nuk e di, ata e din më mirë, edhe më zbritën ata, më lanë me shoferin e fugonit mua, më lanë që të veja në shtëpi me një fëmijë të vogël, sapo kisha lindur, më lanë që të bëja një rrugë në këmbë, 1 kilometër, po një, se makina nuk të çonte fugoni deri në shtëpi. Fugoni të çonte deri tek atje ku kishte stacionin e tij, pastaj do ikte në rrugën e vet. U mirë, e dashur Miranda, se sinqerisht, nuk pas ka pasur probleme vetëm ai, po gjithë familja e tij. Domethënë kjo Po gjithë familja, gjithë familja, unë nuk përjashtoj asnjëri. Unë prandaj po të them kafsh me fytyrë njeriu. Unë kur them ai ishin të gjithë familja, si nëna, si motra, si vëllai, si vëllai tjetër, ata Odeta janë familje që janë të tërë të ndarë. Po nuk ka rëndësia kjo, nga një krah mund ta thuash se edhe fati, edhe nuk është kjo, po kur ndahet njëri, kur ndahet tjetri, kur ndahet tjetri, do me thënë që diçka nuk shkon këtu në këtë familje. Megjithatë, Odeta më la në mes të rrugës dhe të veja unë me një fëmijë të vogël që unë, më fal, se je nën vetje, unë nuk i kisha bërë me operim, po unë u preva për së gjalli. Kisha prerje dhe qepje kanonika, më mirë të kisha bërë operim. Do të them që fik hëngra, po do të them që më lanë vetëm me një fëmijë të vogël, çfarë mendje kishte ai, çfarë mendje kishte ajo, të dy, si motër dhe si vëlla. Por në momentin që ata zbritën nga furgoni më para fshatit, ku do shkonin ata? Si, nuk i the ti po unë ku do shkoj? Tani mos të të shaj, Odeta, mos shaj, jo ty, po. Qartë, Nuk më intereson ku do shkonin ata. Nuk më intereson ajo, nuk menduan kjo nënë. Po dhe sikur mos ta duash, shikon në rrugë një njeri dhe e ndihmon, jo nusen tënde, jo fëmijën tënd, jo nuk e di Odeta, nuk e di. Nuk e di Odeta. Ti nuk Po jo, unë kam qenë kalama, jo. Unë asnjëherë nuk kam folur, asnjëherë, asnjëherë, asnjëherë. Dhe prandaj sot jam bërë shumë jo e keqe, po nuk besoj dhe tek rroba që vesh nuk besoj, se unë besoja shumë, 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 po jeta të bën që mos të besosh. Më vjen keq, sinqerisht. Dhe ndryshon, po nuk ka për keq, kjo është Shqipëria, kjo është Shqipëria që nuk ndryshon. Kjo është Shqipëria. Megjithatë, vajta në shtëpi unë, ja, kështu vazhduan ditët, vazhduan ditët, asnjë njeri për shembull të më pyesi si je, apo qysh je, apo burr, fare Odeta. Të të them të vërtetën, nuk e di a do ndryshoj diçka, po mirë është që dalin këto televizorat, njerëzit të kenë mundësi të shprehen, se nganjëherë thonë dhe komentet pse i thonë, pse i bëjnë. Po mbase njerëzit e tjerë dhe brezi që vjen të bëhet më i ndërgjegjshëm për këtë, mos të vuajnë më njerëz të tjerë. Dhe kjo është shpresa e vetme. Dhe vetëm për këtë shpresë. Më vjen shumë mirë që e preke këtë moment, sepse realisht ka shumë komente, që pse i bëjnë publike këto histori, gjëra familjare, por nga këto histori unë jam me mendimin që edhe rrëfimet vetë në vetvete shërojnë plagë. Një njeri që rrëfehet sikur të çlirohet nga ai rrëfim dhe mesazhi i atij të bën që shumë të tjerë të mësojnë. Odeta, këto gjëra dihen. Këto gjëra dihen vetëm se janë të fshehta. Këto gjëra dihen nga të gjitha, po i di kushërira, i di i di mamaja, i di babai, i din vëllezërit, i din të gjithë, i di gjithë fisi, gjithë fshati, gjithë qyteti. Pse mos të bëhen publike? Mbase normalizohen gjërat, po nuk e besoj. Nuk e besoj, nuk jam me atë mendim, po mbase. E dashur Miranda, përpara se të më tregosh lindjen e fëmijës së dytë, që në momentin që u përballe me këtë mosrespektim, që nuk ndiheshe një bashkëshorte, Fare, fare. Pse nuk vendose të largoheshe, të kërkoje ndihmë te familja jote që nuk ishe e lumtur? Odeta, nuk ka, nuk, shiko, është shumë e vështirë. Unë e kam kërkuar ndarjen kur u rritën pak fëmijët, të vegjël ishin, po babai im, shiko, shiko, ai mentaliteti i Shqipërisë nuk ndryshon, sidomos njerëzit më të mëdhenj në moshë, janë rritur me atë mentalitet, është turp të ndahet femra, sidomos me dy fëmijë. Po kjo është e gjitha, jepi librin përpara, mos i jep burrin. Ajo edhe vetë po ta gjejë, nesër mas nesër, po qe se është fati i keq, i keq do jetë. Po të paktën do kesh punën tënde dhe do, nuk do kesh nevojën e asnjërit. Është shumë e vështirë, Odeta, të kthehesh tek prindrit me nuse në shtëpi, se tradita kështu është në Shqipëri, është nusja e vllait. Janë gjërat vështirësohen, do s'do edhe prindri vihet në një vështirësi shumë të madhe. Nuk është aq e lehtë. E qartë. Nuk është aq e lehtë, Odeta. Por ajo që më bën habi është gjithnjë tek vjehrrat. Ish vjehrra juaj. Vjehrrat. Vjehrrat nuk janë të gjitha njësoj, Odeta. Patjetër, nuk janë njësoj, por kur ti e shikon që në radhë të parë duhet të jesh njeri. Po pra, duhet të jesh Fjala vjehrr, fjala vjehrr për mua nuk duhet të ekzistojë. Duhet të jesh njeri. Unë atë vjehrrën time, Shiko, goja nuk të thotë asnjëherë mama, se nuk e ke mama, nuk është mamaja jote. Por respektin që i bën asaj duhet të të ta kthej. Ajo respektin që i bëja unë Odeta ma kthente me shqelma në kuptim me shqelma, këto janë shqelmat. Këto janë shqelmat. E njëra mbas tjetrës, e kupton? Këto janë shqelmat. E vërtetë, ajo nuk reagonte asnjëherë ndaj të birit të saj kur shikonte sjelljen e tij jo, ndaj. Jo, jo, ajo biles kënaqej, Odeta, ato kënaqeshin të gjithë, kënaqeshin. E tmerrshme. Kënaqeshin, Odeta. Nuk kam asnjë fotografi asnjë gjë, po, po të kishim telefona dhe gjëra kështu, o zot sa mirë do ishte. Edhe për shembull nuk më kishte shkuar një herë mendja që ta ta denoncoja, po sa mirë. Dhe në policinë në Greqi Odeta që e kam denoncuar se hë, dhuna nuk ishte vetëm ajo, dhuna po, unë shyqyr që erdha në Greqi që shpëtova Odeta. Ti solle në jetë vajzën e dytë në Shqipëri. Po. Në Shqipëri. Po, po, të dy në Shqipëri. Dhe Odeta unë kur vajta për të lindur vajzën, djalin duhet ta lija në shtëpi. Kurse vjehrra e di çfarë i tha? I tha, merreni me vete, tha bëni çfarë të doni. Po ku do ta lësh fëmijën dhe fëmija Odeta ndejti në rrugë vajta unë në spital në Peshkopi dhe erdha fëmijën e gjeta në rrugë Odeta fëmija 5 vjeç e gjeta në rrugë çfarë nëne çfarë babai është ai. Tmerrshme, të shkosh për të lindur dhe Shumë, po. Të vesh për të lindur fëmijën e dytë. Qysh mund t'i duash ata njerëz? Qysh mund t'i duash ata njerëz? U bëre nënë e dy fëmijëve dhe nuk ndryshoi asgjë mes teje dhe atij. Po, jo nuk ndryshoi, po, ajo ishte fillimi. Ajo ishte fillimi, Odeta, tani qesh unë, po unë lotët e mia nuk kanë pushuar asnjëherë, Odeta, asnjëherë lotët e mia. Nejse, do të tregoj dhe një diçka tjetër. Kur isha që ishte djali 2 vjeç, e, vendosi kunati im me baban tim, vendosën që ne të vemi në Itali, po pa marrë djalin me vete, se djali ishte i vogël. Vjehrra ime nuk e mbajti, tha çojeni ku doni. E nejse babai im tha ta mbaj se kur shkon me gomone në Itali, të paktën mendimi i prindit, unë sot e kuptoj, po atëherë nuk e kuptoja, sot e kuptoj që për shembull po vdiqën ata se atje Odeta futesh në det, nuk vete në Futesh në det, po vdiqën këta, të paktën fëmija nuk ka faj të rrojë, me këtë mendim. Odeta 2 vjet që ndejtëm në Itali, ai një lek, jo një lek, po një cent nuk e çoi në Shqipëri. Thoshte çfarë do bëj babai jot, le ta rrisi. Po ç'punë ka babai im? Duhet të çosh lek për fëmijën. Fare Odeta. Fare. Fare, dhe lekët e gomones që i pagoi babai im akoma dhe sot nuk i ka kthyer. Ai Odeta asnjëherë, dhe të them diçka tjetër, këto gjëra duhet t'i nënvizojmë. Ai ka thënë çfarë nëne je ti që ke mësuar fëmijët të hanë. Më kupto Odeta çfarë njeriu ka qenë ai. Po më çudit. Jo, nuk po të çudis fare, këto janë të vërteta, prandaj dua. Unë i kam kaluar, por njerëzit t'i kuptojnë, le t'i dëgjojnë. Le t'i dëgjojnë se Shqipëria. Nuk e di çfarë të them, Odeta, nuk ka drejtësi, nuk ka. Nejse, erdhëm në Greqi. Mos të kalojmë jetën tjetër që ishte skëterrë. Dhe që kur Pas sa viteve martesë u nisët në Greqi? Ish, kishit sjellë një dy fëmijë kur u larguat? Po. Në Greqi. Po, në 2009. Në 2009. Po, duke diskutuar me motrën time dhe kështu, ha me motër si jeni, ne, Odeta, as copën e bukës të thatë nuk e kisha. Po duke ditur që punonte me baban tim, merrte të njëjtën rrogë me babain tim, ai ku e çonte rrogën? Ata duhet të dëgjojnë tani dhe duhet të më tregoj ku e çonte rrogën. E çonte tek motra e tij, e çonte tek pia, e çonte tek vllai. Ata, Odeta, asnjë lek për fëmijët e mi. Prandaj dua që këto gjëra duhet të dëgjohen. 25 vjeç është djali im. Odeta, një herë, një herë, asnjëri, asnjëri, vetëm prindrit e mi, vetëm njerëzit e mi. Odeta. Një baba i papërgjegjshëm. Po unë ta thash, më fal për shprehjen, nuk është e logjikshme, nuk është e logjikshme, kafsh me fytyrë njeriu, jo vetëm ai, po dhe familja e tij. Odeta, vajtëm në Greqi, me lek, me borxh të motrës time. Sikur mori borxh kur ikëm në Itali, pagoi babai im që nuk i ka kthyer, unë ato lek i dua mbrapsht sot, nga 1000 euro për njeri në 2001-shin, sot i dua jo vetëm lekët 1000 euro, t'i gjejnë ku të duan të gjithë si familje, të shiten njëri mbas tjetrit, më fal për shprehjen se ka arritur atje ku s'mban më dhe duhet mi kthejnë dhe me kamat këto lekë. Edhe lekët e motrës time që vajtëm në Greqi, edhe e di çfarë thoshte, Odeta, se ai ishte mësuar, kur ishim atje tek shtëpia e tij më linte, atje vetëm a haja a pija, unë isha e mbyllur tek njerëzit e atit, tek shtëpia e atij. Ai ikte dhe unë një motër kisha në Greqi, as nuk njihja gjuhën, as rrugët. Pastaj, a kishim vajtur për të punuar, për të rritur ato fëmijë? Qartë. Në qoftë se nuk do dilja unë që të veja me motrën time tek punët, që të mësoja dhe gjuhën dhe punën dhe jetën, qysh do të lanim neve borxhe, qysh do ushqenim neve fëmijët, qysh do bënim neve letrat, ne ishim emigrant pa letra. Por pse ai të mbante mbyllur, thoshte mos dil puno? Po ai nuk thoshte, nuk më mbante mbyllur, po thoshte pse vetë te motra jote ti, se më fal për shprehjen, Odeta, ti do që të lash borxhin që erdhe me burrin e motrës. Ua. Odeta, Odeta, këto që po t'i them janë të vërteta dhe dua që t'i dëgjoj i gjithë Shqipëria. Jo, turp më vjen, se nuk janë gjëra të mira. Po t'i dëgjojnë që të ndërgjegjësohen ato kafsh, po ato kafshë nuk me, më fal, më fal. Pastaj nga pija se u edhe unë fillova që ta kthej fjalën, se deri atëherë nuk kthej asnjë fjalë, Odeta, isha flet me murin, muri nuk të kthen. Me një fjalë, ashtu isha mësuar e urtë. Fillova të kthej, Odeta, fillova të kthej dhe kur fillova të kthej, dhuna ishte akoma më e madhe. Sa që të pyesësh, Odeta, gjithë Pirea, gjithë Athina, gjithë shqiptarët që ishin atje e dinin që çfarë hiqja unë. Ka ardhur një kushërira e burrit të motrës time, natën ka ardhur zbathur se e thiri motra ime i tha, ai kishte marrë thikën kaq, Odeta, u fshehëm tek banjoa, po, këto janë të vërteta, shtëpia e larë me gjak. Ua. Për kokën time? Po. Po faleminderit policia e Greqisë, Odeta, tre herë që e kam marrë policin nuk më ka kthyer në Shqipëri se i thosha, jam pa letra, jam me dy fëmijë të vegjël, të paktën atje s'kam as shtëpi as gjë. Të paktën këtu një kore buke ha, punoja gjithë ditën, gjithë natën, Odeta. Dhe shyqyr policia greke nuk më ktheu, po t'isha me letra, ai do futej në burg. Po inshallah futet sot në burg. Inshallah futet sot në burg që ta dëgjojnë gjithë. Nuk e di a futet a nuk futet, po inshallah futet. Ai për mua në burg është gjithë jetën. Po megjithatë, Odeta, dashur, ka ardhur ajo, të lutem, dua të dalem tek momenti që ka qenë fatal ajo natë. Ç'a ndodhi atë natë që mori thikën dhe tentoi të të godiste? Odeta, po ai pinte, Odeta, ai nuk ishte njeri, Odeta, ai qysh në mëngjes fillonte me alkoolin. Dhe po të fillosh qysh në mëngjes me alkoolin, ai nuk ishte më i alkoolizuar, ai ishte i droguar. Njeri që është i droguar, nuk ka rëndësi merr drogë, me çfarë merr. Ai është i droguar kur nuk logjikon, kur nuk kupton, je i droguar. Nuk e logjikon, është fëmia, është familja, është gruaja, është kush është, ai ishte i pirë. Sa do që edhe gruaja e shtëpisë, e zonja ajo grekja, i thosha, po merre ti policin se mbase ty policia të dëgjon. Nuk kam ç'a të bëj unë, thoshte ajo shkreta. I vinte aq shumë keq, po çfarë të bënte? Nuk merrej njeri. Nuk mundem me Odeta, nuk mundem me Odeta. Megjithatë, u bën si u bën, këto të gjitha ngjarjet i din të gjithë njerëzit. Të gjithë njerëzit. Kush shqiptar është në Pire, në Greqi, i di të gjithë, i madh dhe i vogël. Për ngjarjen tuaj. E din, e din, e din të gjithë sepse ka ardhur policia tre herë, po nuk është vetëm ajo Odeta, po unë isha dhe e nxirë, se unë shkoja në punë, po unë isha e nxirë Odeta. Po, Unë isha e nxirë nga rrafja. Në momentin që erdhi policia, nuk e arrestoi bashkëshortin tuaj? Nuk e arrestoi Odeta sepse tha, neve si polica jemi të gatshëm që ta marrim, po këtë vetëm me këtë që thua ti, po juve s'keni letra dhe kështu që s'keni letra, ligji jonë ju çon të gjithëve në Shqipëri, kështu që mua nuk më leverdiste që të veja në Shqipëri, Odeta, ku do veja në Shqipëri? Dhe përfitoi ai nga kjo gjë dhe nuk u fut në burg. Ai nuk u fut në burg. Por Jo. çfarë ndodhi pas asaj nate? Ti vazhdove të jetoje me atë njeri? Odeta, unë u mundova 3 herë të ikja nga shtëpia me fëmijët, duke motra ime nuk më strehonte se motra ime kishte aq shumë frikë dhe sado që ai që ikja unë nga shtëpia i prap thoshte që ti e ke motrën time, e ke aty brenda, e mban aty brenda, unë do të denoncoj polici. Motra ime shkreta ka vuajtur shumë nga ai, Odeta. Po nuk e kishte fajin motra ime, kishte fajin ai, ç'faj kishte motra ime? Ajo e shkreta na mori për një jetë më të mirë, po jo se do bënte ai kështu. Qartë. Pastaj hika unë, Odeta, mora një shtëpi me qera, hika, i lash gjithë plaçkat aty, hika. Dhe një javë nuk dola nga shtëpia as unë as fëmijët në shtëpi të tre, se thash po më shikon rrugën se Odeta, vrasja bëhet shumë shumë kollaj, po kush e ndalon? Megjithatë, Pra, u rregulluan gjërat e kështu. Le të themi që kishe frikë, ndaj u izolove një javë në shtëpi, se kishe frikë se Po mos si s'kisha frikë? Odeta, po ai nuk ishte njeri Odeta. Si nuk kishe frikë? Po si s'ke frikë Odeta? Sado që ti jesh e fortë Odeta, forcën e një burrit nuk e ka një femër. E qartë, kjo është mëse normale, por ai nuk e ka një femër, sidomos me dy fëmijë të vegjël. Ai Unë nuk e isha me dy fëmijë të vegjël. Ai nuk e pranonte ndarjen. Po që më duhet mua, ai s'pranonte edhe veten e tij jo ndarjen. Odeta ai donte vetëm pijen, ai po të kishte pijen dhe po t'i thosha unë, të ndahemi këdo, mua pijen apo gruan, ai thoshte pijen. Ora, po kur vinte puna për të ndarë, nuk ikte Odeta, se pse do ikte? I lari, shplari, ngrëni, veshur i pirë, borxhe s'lante, fëmijët si mbante, pse do ikte ai Odeta? Kush do ta mbante atë? Megjithatë, iku, ika unë nga shtëpia dhe ai se pagonte dot shtëpinë, iku Odeta dhe ka fleitur një vit e gjysëm të pyesësh në Greqi, të dalin të tërë shqiptarët, ka fjetur një vit e gjysëm në breg të detit atje poshtë, tek Vocala, e jo Vocalaqja, ti thon, Kalabaka, ati vendit aty, atje flinte Odeta, dhe atje të risi qenë, mua nuk më bëhet vonë. Wow. Po megjithatë, pastaj e mori një shok, u fut në një shtëpi, aty, do, ja një sekondë Odeta, Po. dhe i vuri flakën shtëpisë atje dhe aty e kapi policia që e ktheu në Shqipëri. Wow. Po, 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 Odeta, ai, ne, sa herë i ka vënë flakën shtëpisë ai, pa i pinte cigare, ai harronte cigaren këtu na di, rroba, shtëpi, mbulesa, gjëra që ka djegur, Odeta nuk ishte jetesë. E qartë, e kuptoj, por Nuk ishte e dashur, Shokohesh, Odeta, shokohesh. Sinqerisht u shokova dhe fati femrës. Ka shumë, Odeta, ka shumë, ka shumë, po mos të futemi në, ka shumë, se nuk del dhe koha, ka shumë. Këto ishin të përditshme, Odeta, nuk ishin një në 6 muaj do pi se ishte një fest, do pi se nga gëzimi, do pi se nga mërzitja jam mërgimtar. Këto nuk ekzistonin tek ai, Odeta, ai e kishte në gjak pijen. Fëmijët, sigurisht që nga ana psikologjike janë rënduar nëse janë rritur mes dhunës. Shumë, shumë, shumë. E kanë kërkuar babain pasi u ndan, apo? As e kanë kërkuar, as i ka kërkuar Odeta. Qysh në dy mijë e dymbëdhjetën jemi dy mijë e njëzet e pesa, ai njeri as i ka kërkuar, as ai as familja e tij. Po mirë se nuk i kërkojnë. Po si ushqen ato fëmijë Odeta, si ushqen ato fëmijë? Çfarë rrace janë ato Odeta? Më fal, më fal, po njeriu që ka logjik thot, unë nuk e dua atë femër. Po unë nuk kam bërë asnjë gjë, vetëm se pinte vllai aty dhe më torturonte, po unë ato të tërë më kanë torturuar Odeta. Ato të tërë më kanë torturuar. Ta dish një histori tjetër Odeta, ishte një ditë edhe motra e tij ishte aty tek neve, tek shtëpia e saj, te mama saj, se unë isha e huaj aty. Ajo ishte tek shtëpia e mama saj, e do vinte gocën në gjumë. E mua më tha vjera ik me një tenxhere. Unë vajta mora një tenxhere, po tenxheret kur i ke njëra përmbi tjetrën, se në Shqipëri nuk janë kushtet, sidomos në fshat, edhe bëri zhurën tenxherja. Ajo Odeta, pse më zgjon gocën mua ti, pse bën zhurëm ti Odeta? Erdhi ai i mançuri. E di si më ka bërë Odeta dhe ato u kënaqën nënë e bijë, Odeta. Çfarë bëra unë? Çfarë bëra unë? Sa që ka ardhur djali xhaxhait që ishte me shpinë ngjitur, ka ardhur të na ndaj dhe motra e atij dhe nëna e atij që ishin aty prezent na panë, nuk, ato u kënaqën, Odeta, u kënaqën. Pse të rrahu? U kënaqën. Po, u kënaqën. Po dhe çfarë bëra unë? Çfarë bëra unë? Kuptoj. Gjëri që më tha vjehrra. Dhe kjo është fatkeqësi sinqerisht për gjithçka që ke kaluar. Odeta, nuk e di se si janë këto, po jeta qenka shumë e vështirë. Shumë e vështirë dhe jeta qenka shumë e vështirë. Dhe në nuk e di si të ta them. Nga një krah është më mirë fëmijët tanë, çiftet e reja, më mirë të bashkëjetojnë në një shtëpi më vete, me asnjë njeri, edhe në qoftë se do ndahen, se ndarje ka, patjetër, diskutohet, të jetë ndarja vetëm nga ata. Vetëm nga ata të dy, nga asnjë njeri tjetër. Unë nuk po them, dëgjo, unë nuk jam me këtë tjetër mos të respektosh vjehrrën, se vjehrra është mamaja e atit. Edhe po ta tha një fjalë, është mamaja e atit. Unë nuk jam me këtë. Nuk jam me këtë mendim, por ama çifti duhet të jetojë më vete. Duhet të vazhdojnë shkollën, po tani nuk janë të gjithë njerëzit që E qartë. janë me librat, po të paktën punën, të kenë punën, të jenë të zonjat e vetes për punën. Për të përballuar jetesën. Për të përballuar jetesën nesër mas nesër. E dashur, por familja jote si e priti ndarjen, se me gjithë këto ngjarje që paska ndodhur mes teje dhe atit, Odeta, familja ime nuk e donte ndarjen, sepse pse të ndahet, thoshte. Pastaj kishin një vajzë shumë të mirë, Odeta, vajza e tyre nuk kishte kishte bërë asnjë gjë të keqe. Si torturohej gjithmonë, s'kishte bërë ndonjë gjë të keqe. Më fal, Odeta, s'kishte bërë ndonjë gjë të keqe. Pse të quhesha unë se mentaliteti në Shqipëri është, po ndaj është kurvë, pse unë nuk isha kurvë? Ndaj, pse ta rije? Po megjithatë, shyqyr që arrita në Greqi, u ndava, prindi, prindi, po babai im e vdiq. Ti po vuaje me atë njeri dhe ke bërë gjënë e duhur që je ndarë dhe duhet ta kishe bërë më herët. Odeta nuk mund të ndahesh më herët në Shqipëri kur nuk ke një punën tënde, kur nuk ke shtëpinë tënde. Bëhesh barrë e prindrit, e nënës, e vëllait, e motrës, e nuses vëllait, se dhe ajo nuk ka faj. Pse të fillojnë konfliktet në qoftë se ata janë mirë, se do fillojnë konfliktet, do s'do, ngatërrohesh me fëmijët e tu, ngatërrohen zorrët dhe bark, i kuptoj dhe këto gjëra. Nuk ka faj që të vesh te kunata, pse të vesh te kunata? Mirë, e kuptoj, e kuptoj. Ndoshta ekonomia e bën një femër, ekonomia të bën të pavarur dhe kur s'e ke atë gjë, të bën që të jesh i varur dhe të jetosh edhe me një burrë që nuk e do më dhe ai të dhunon. E kuptoj situatën. Por vajtja jote në Greqi, le të themi, le të dha një pavarësi ekonomike. Ti nise të punoje. Ekonomi, Odeta, unë nuk kam edhe sot. Po ishte pavarësia e lirisë. Ekonomi nuk kam dhe sot. E qartë, okay. Edhe sot, edhe sot nuk kam ekonomi, sepse borxhet janë mbi mua. Asnjë njeri nuk ka paguar asnjë detyrim për fëmijët, Odeta. Detyrim për fëmijët, këto fëmijë unë nuk i solla vetëm në jetë. Po të, më mirë, shiko, unë e di sa mirë që i përgëzoj këto metodat e reja që kanë dalë më mirë këto që më bëjnë fëmijë me si quhen këto me anë të doktorit janë më mirë, se të paktën do e rrisësh vetëm shtet mirupafshim, po jo kështu. Pa partner, fëmijë kur i sjell po, pa partner. Po, unë jam me këtë. Pa partner, je më e mirë. Sepse kur e ke një partner kështu s'ka ç'duhet. Se ai nuk është partner. Unë jam ndarë, Odeta, shiko, fizikisht jam ndarë në 2010-ën unë, fizikisht, me, unë gjithmonë po thoj se me atë e ndarë kam qenë, Odeta, nuk kemi qenë ndonjëherë, neve vetëm se kemi bërë një regjistrim në gjendje civile, kot ishte dhe ajo, Odeta. Neve gjithë këto vite nuk kemi qenë ndonjëherë bashkë, as një kafe bashkë, asnjëherë s'kemi ngrënë bashkë, unë të thashë, Linda djalin ai më tha çfarë kërkon këtu në maternitet, e para, e dyta, më la në fugon me një fëmijë të vogël Odeta. E qartë, e kuptoj. Më la në fugon me një fëmijë të vogël, ishte, unë kam lindur në 26 nëntor në Dibër është ftohtë. Në 28 kam dalë nga spitali, mbas dy ditësh, mbas dy ditësh u shërova unë, u bëra njeri. E, të kuptoj qartë, të kuptoj qartë sepse jam bërë vetë nënë dhe di shumë mirë çfarë do të thotë një grua pas lindje. Se si është gjendja e saj. Kurse tani unë i shikoj çiftet i mbaj si princesha dhe sot them, po nejse kanë avancuar gjërat, shyqyr, le t'i kenë, le t'i bëjnë, gëzohem. Po kur i tregon këto thonë në atë kohë, po pse moj sa vjeç jam unë në atë kohë, në atë kohë, po sa është ajo kohë? Nuk është ajo kohë, është gjithmonë njeriu, nuk është koha që ndryshon, është njeriu i gabuar. Nuk është koha që ndryshon. Ka pasur dhe çifte edhe në vitet 50, ka pasur çifte, por nuk është koha, është njeriu, është njeriu, është njeriu, nuk është koha. Dua nuk është koha. Po. Dua të të pyes, në momentin që ti po. u divorcove, flas me letra, në gjykatë, po, po, në 2014 jam divorcuar me letra, po, në Shqipëri. Iu drejtove ti e para gjykatës për të kërkuar po, divorcin? Po, patjetër, patjetër, po ai Odeta s'ka paguar as sot, po të them. As sot. Edhe asnjë lek s'ka marrë nga ai. Jo për mua, për mua s'ka pse të marr unë lek nga ai, po për fëmijët, Odeta, për fëmijët. Dhe paga e e e atëherë Daksi, në rregull tani më fal, Daksi, gabim kjo fjalë. Në rregull nuk se Shqipëria aq e kishte për shembull 50 për njërin, 70 për tjetrin, një shumë qesharake Odeta. Nuk rriten fëmijët me 50 dhe me 70. Po megjithatë, gjykata, nuk është gjykata, gjykata, po. Gjykata, gjykata. Ndërsa babait i la këtë detyrim ushqimor, të pagonte çdo muaj. Po, po s'e ka paguar asnjëherë Odeta. Po pse le? S'e ka paguar. Pse le pas dore? Pse nuk i drejtove zyrës përmbarimore? Odeta, unë jam në Greqi, Odeta. Pastaj unë isha dhe pa letra në Greqi. Dhe unë që të vija pa letra në Greqi, nga Greqia në Shqipëri, unë kisha dy fëmijët. Unë duhet të pagoja për qeranë, duhet të punoja, duhet të punoja për letrat, për fëmijët, për të ngrënë, apo të paguaja për për të vajtur mbas atij njeriu, po të jetë njeri Odeta, e di që ka dy fëmijë. Më intereson, Odeta, kjo është e gjitha, mua nuk më intereson a ka ai apo s'ka para, ai asnjëherë s'ka patur, dhe as më duhet se a ka apo s'ka. Nuk janë kopila. Sot lekët ato që janë të munguara dhe të vijnë me kamatë të venë në emër të fëmijëve, jo për mua Odeta. Të kuptoj. Unë e kam bërë mundin, unë e kam bërë djersën, isha e detyruar, nuk më kishin faj fëmijët, por lekët të venë për fëmijët. Të kenë një jetë më të mirë fëmijët. Jo Odeta, këto njerëz duhen ndëshkuar Odeta. Nuk duhet t'i lëmë kështu të lirë si qen, si zagar rrugësh, që të tallen ato me sa femra të duan ata. Jo Odeta, ose të futen në burg, nuk më intereson fare, të jenë në burg. Nuk më intereson fare. Do thuash pse je aq e keqe. Po nuk është njeri Odeta. Dhe ato lekë të venë për fëmijën tim, për fëmijët e mi të dy, jo për njërin, për të dy. Sa i takon njërit, sa i takon tjetrit. Dhe me kamatë Odeta. Dhe dua dhe lekët që kemi vajtur me gomone në Itali, le ta dëgjoj, e, e se e din të gjithë ata. Le t'i paguajnë dhe vllai dhe motra, le t'i paguajnë kush të dojë nga ata dhe të shesin dhe pasurinë e nënës dhe babait. Dhe dua diçka tjetër Odeta. Ndarja e pasurisë nuk më intereson, është pasuri që ja ka lënë prindit, s'ja ka lënë prindit, ja ka lënë vllait me emër, ja ka dhënë motrës me emër, nuk më intereson shumë. Kam ndenjtur në atë familje, kam punuar si skllave Odeta dhe duhet të më paguajnë sa vite kam ndenjtur në atë familje, të ndaj pasurinë me mua në anë monetare. Për fëmijët edhe kjo, jo për mua. Për fëmijët edhe kjo, për mua jo, asnjë lek. Po do vinë tek unë njëherë lekët, se unë ata nuk i besoj dhe unë do t'i vë tek emrat e fëmijëve, tek të dy. Njëlloj në mënyrë të barabartë. E dashur, tek fëmijët. Dua të të shpjegoj. Po. Pas divorcit. Më fal Odeta se jam jo e acaruar, po jam shumë shumë e ngarkuar nga gjithë kjo jetë. Të mirëkuptoj. Nga gjithë kjo jetë. Të mirëkuptoj dhe po të dëgjoj me vëmendje. Dhe gjërat e përditshme Odita, e Odeta nuk është e nevojshme, më duket se me me pak fantazi kupton se çfarë jete kam kaluar. Nuk është e nevojshme t'i themi. Të besoj, të besoj që ke patur Nuk është e nevojshme t'i themi. Jeta jote ka qenë një po. ferr kur ke qenë i martuar, e martuar me atë individ. Por po të shpjegoj dhe anën ligjore. Pas divorcit, ti mund të hapësh një gjyq të dytë, që është ndarja e po. pasurisë. Që ta jep gjykata të drejtën dhe ti nuk ke pse të kesh me ata njerëz asnjë lloj komunikimi, asnjë lloj kontakti. Fare, fare nuk dua. Jo, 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 as unë as fëmijët, as unë as fëmijët, as fëmijët mos t'i shikoj sot. Jo, fëmijët kur s'i patë edhe kur ishin për të parë sot, s'kan nevojë. Fëmijët janë bërë burra dhe gra për veten e tyre, s'kan nevojë. Mirë, ata sot janë moshë madhore dhe vendosin vetë Çfarë marrëdhënie do kenë me babain e tyre? Shiko, ai po të jetë, të paktën tani po të llogjikoj pak, nuk duhet t'ju dali fare përpara se fëmijëve ajo traumë që kanë kaluar do t'u dali përpara. Mos kujto se e kanë harruar dhe nuk e harrojnë kurrë. Nuk duhet t'u dali kurrë përpara. Kurrë, Odeta. Shiko, një femër kur flet me kaq që ngre tonin e zërit, ka hequr shumë keq. Lëkura e saj e di se çfarë ka. Shpirti i saj e di se çfarë ka brenda. Vëllezërit dhe motrat e atij duhet t'ia japin, se ai rrogën ku e çonte, ai punonte me baban tim Odeta. E qartë, ti logjikisht. Ai punonte me baban tim, ku e çonte atë rrogë, ku vente ajo rrogë, ku, ku? E dashur, Kështu që logjikisht. Sot duhet të dalin dhe të përballen me mua ato. Mos më fshihen si minjtë rrugëve. Jo, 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 jo. Odeta, ato lotët e mia që kam derdhur unë, edhe Odeta që që the në Shqipëri pse s'u ndave, sa herë që i thosha kunatit dhe më shkonin lotët kështu, qeshnin Odeta. Qeshnin. Sot mos të më fshihen. Sot mos të më fshihen fare, le të paguajnë, nuk më intereson fare. Motra, vllai, kushdo që të jenë, le të paguajnë, le të japin pasurinë atij, që të paguajnë fëmijët. Fëmijët nuk janë kopila. Ky fjalë, kjo fjalë të dëgjohet. Nuk më nuk e kam problem fare, sepse është realiteti. Dhe realitetin duhet ta thaj, duhet ta themi sikur është, jo të fshihemi nga realiteti. I fshiftlia ishallah atje ku janë. Po i ka parë Zoti dhe ishallah i dënoft Zoti ato lotët e mia, asnjë nuk ka për të kam për t'i paguar të gjithë këtu në këtë në këtë botë. Dhe unë kam shumë histori të tjera Odeta, po, vazhdo. Më fal. Jo, nuk ka gjë, jo, të mirëkuptoj, thjesht po të shpjegoj ligjin. Nuk ka ligj po. Që nëse vllai im ka detyrime, t'i pagoj unë. Është ligji i gjakut Odeta, është ligji i zemrës Odeta, është ligji i ndjenjës Odeta, nuk ka ligj. Është ligji i ndjenjës Odeta, ligji ligji i gjakut. Në qoftë se ka gjak. Ajo kunata, kunata, mos ta them tani ndryshe, po megjithatë, ajo fliste në Messenger me çunin tim fër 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 fër, fshehtazi me, ajo po të ishte kunat, aq e mirë Odeta, se këto gjëra mua nuk më pëlqejnë Odeta, janë intriga. Duhet të më merrte mua në telefon. Pa, pavarësisht se unë nuk nuk e dua as ta shikoj as t'i flas asnjë gjë, po që të jetë nënë e rregullt, nënë e rregullt, njeri i rregullt. Dhe e mori djalin tim, vajti djali im në Itali dhe i pa, i pa gjërat se djali im nuk e besonte, se thoshte, nuk më ishte shprehur mua, po e ke parasysh tjera i thon mbrapa krahëve tjera, kur vajti atje Odeta e kupton vetë se çfarë gjeti, e gjeti realitetin ashtu sikur i kisha thënë unë. Donin lek nga djali im, Odeta, donin lek nga djali im. E kjo është turp, është turp, që një hall ka vite pa takuar nipin dhe të... Hall, po nuk e quaj hall, Odeta, nuk e quaj as hall atë unë. S'ja them tani emrin shketo fare, po nuk e them as hall. Jo, njeri pa vlerë, njeri pa vlerë, Odeta, nuk i quaj as hall, unë pra dhe po them, nuk janë njerëz me gjak e me shpirt. Nuk është ligji, është ndjenja e gjakut dhe e shpirtit e zemrës. Jo me fjala me pallavra. Gjithsesi, po, duhet të jenë realitete, po. Ne do flasim dhe pas kuintave bashkë për të treguar procedurën, nëse ti e ke vendosur që kërkon ta denoncosh për të gjitha ato vite që s'të ka paguar dhe Po, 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 jo të denoncoj vetëm ai, po gjithë familja. Unë s'e kam problem fare, Odeta. Patjetër që do flasim. Dhe me mua nuk dua të kenë asnjë lloj Asnjë asnjë lloj kërkese të më kërkojnë pse i kam denoncuar në në televizor. Fare, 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 fare. Sepse janë të vërteta këto, duhet të ishin menduar atëherë, duhet të kishin reaguar atëherë kur ishte ngjarja. Duhet të kishin reaguar atëherë. Do thuash ti, shiko, unë ë mund të logjikoj dhe ndryshe. Vëlla është nuk të dëgjon, nuk të dëgjon dhe fëmija jot. Po pse për të tjera gjëra e dëgjonin dhe për atë nuk e dëgjonin, më kupton? E dashur. Si ka mundësi që ai zbriti nga fugoni ditën që më mori mua nga materniteti dhe dëgjoi motrën dhe dhe për për të dhënë lekët nuk e dëgjoka, më kupton? E pra, e pra. Këto janë gjëra Unë, po. sinqerisht, u preka nga gjithë kjo që më tregove, e shikoj irritimin tënd, një irritim se ke vuajtur dhe e kuptoj shpirti jot është mbushur me vrer. E qartë. Odeta, unë të vdekur t'i shikoj të gjithë përpara, nuk më bën shpirti op fare, Odeta. Vdekur t'i shikoj këtu, këtu, përpara meje, t'i shikoj të vdekur, zemra of nuk do më bëj fare, sepse ato më torturonin dhe më vdisnin mua dhe qeshnin. Qeshnin me një fëmijë, qeshnin, unë kam qenë fëmijë, Odeta, fëmijë kam qenë. Dua Qeshnin, turp t'u vi, turp, turp t'u vi, se me baban tim hante e pinte ai kunati, hante e pinte me baban tim. E dashur, dua ta mbyllim këtë live me një mesazh që ti drejtohesh ish familjes së burrit. Nuk ka, nuk i dua ish familja e tij fare unë, as, për mua kanë vdekur ata Odeta. Nuk i drejtohem unë ish familjes burrit, i drejtohem ligjit që të më kthejnë dhe të më japin detyrimet e fëmijëve. Fëmijët e mi nuk janë kopil. Nuk i drejtohem fare atyre unë, për mua ato kanë vdekur, Odeta. As nuk dua t'ia di fare a janë gjallë apo kanë vdekur. Nuk i drejtohem atyre unë. Unë i drejtohem ligjit, nëse më dëgjon, shteti duhet të vihen ligje, ligje të rrepta dhe duhet, po nuk vendosi shteti dorë, nuk ndryshojnë shqiptarët. Prandaj duhet të bësh një denoncim, por do flasim të dyja pas kuintave, do të orientoj dhe unë kush janë procedurat Po. që duhet të ndjekësh. Dhe uroj dhe shpresoj që ata njerëz që sot morën një mesazh shumë të qartë nga ana juaj, uroj të ndërgjegjësohen për hir të Ato e kanë marrë, ata e kanë marrë dhe në jetë reale, Odeta, ata i kanë vuajtur dhe disa vuajtje kanë kaluar. Vjehrra ime Odeta që qeshte ashtu ka vdekur si qeni vetëm në shtëpi Odeta. Si qeni ka mbajtur e kanë gjetur të vdekur. Dhe një diçka tjetër Odeta që duhet të ta them dhe këtë do ta nxjerrësh të dëgjohet. Po vjehrra ime, unë vija pjata në tavolinë Odeta dhe vjehrra ime ikte nëpër fshat dhe thoshte nusja nuk më ka dhënë pjatën për të ngrënë nëpër fshat. Mua s'më bëhej vonë fare Odeta se unë jam e pastër në shpirt. Pjata ishte aty dhe vjehrra ime kishte ikur, e kishte dëgjuar djali i kunatit dhe erdhi e pa tavolinën. Ai nuk erdhi për të ngrënë, po erdhi për të parë ato që kishte dëgjuar, për t'i vërtetuar. Dhe pjata e vjehrrës aty ishte në tavolinë. Po megjithatë i bënte me mua këto se kishin gjetur ata Odeta. Kur u martua djali tjetër me nusen e dytë, ishte mësuar ajo me mua dhe bënte edhe me atë. Edhe ajo ngrihej natën hante në tenxhere Odeta. Për fat të mirë apo të keq, më fal për shprehjen, banjon ata e kanë përjashta. Ngrihet nusja për të vajtur përjashta dhe e shikon vjehrrën në tenxhere duke ngrënë, se e bënte edhe atë sikur bënte me atë, me mua, e kupton? Edhe ai kunati po ishte i zgjuar ai se ishte kishte lënë nusën e parë ai me dy fëmijët për atë. Edhe vajti pastaj në pazar, vajti bleu çelësa e mbylli gjithë dollapin me çelësa edhe vjehrra pastaj s'kishte ku të hante natën. Odeta, këto janë larë Odeta. Po unë i kam vuajtur, këto janë larë dhe jo një herë, po 100 herë Odeta. Dhe këto nuk janë gjëra të mira, këto janë njerëz me nivel të ulët, pa shkollë Odeta, pa dije, pa dëshirë, pa dashuri. E qartë, e qartë. E dashur, unë të uroj shumë fat, qofsh një nënë e lumtur, uroj që ta kesh... Lumturia Odeta është një fjalë shumë e madhe, po shumë... E vështirë për të arritur, por ti nuk je dorëzuar, je e re në moshë. Jo, jo, ça dorëzuar, gomari në punë do vej për ditë, Odeta. Po ça dorëzuar, Odeta, çfarë bëjnë kur më pyesin si puna e gomarit në duhan, jam 24 orë në punë, Odeta. Unë një herë nuk jam lyer, Odeta, unë një herë nuk jam veshur, Odeta, unë një herë thonj nuk kam bërë, Odeta. Unë edhe kam rënë nga shkalla, Odeta, në Greqi, kam çarë këmbën dhe ditën tjetër vajta në punë, Odeta. Se kush do më ushqente, Odeta? Të besoj, e vetme, është shumë e vështirë të rrisësh dy fëmijë. Ah, Odeta, Odeta. Megjithatë, Odeta, janë shumë gjëra. Janë shumë gjëra. Uroj që të zgjidhet gjithçka nga ana financiare për ato që realisht janë të fëmijëve dhe uroj t'i unë atë, Odeta, dhe ndarjen e pasurisë dhe detyrimin që i ka caktuar gjykata. E kuptoj. Këtë e bëj vetëm për inat, Odeta, vetëm për inat, dua të ngre zërin tim se unë nuk kam qenë një leckë, Odeta, që më kanë torturuar si leckë, nuk kam qenë një leckë, kam qenë një femër shumë e shkathët, shumë e zgjuar, shumë punëtore, shumë e edukuar dhe pa fjalë, dhe pa fjalë mbi të gjitha. Dhe pa fjalë mbi të gjitha. Odeta vjehrra ime, unë kur kam qenë shtatzane me djalin, ajo gatuante Odeta. Tepsi, tenxhere, lër t'i çoj, është fëmija e saj dhe nuk e kam pas problem asnjëherë. Dhe mua nuk më jepte një lugë të provoja Odeta, shtatzane isha dhe unë, i çonte nga Peshkopia në Durrës Odeta me fugon, 10 tepsi dhe nuses që kishte në shtëpi, unë isha vetëm një shërbëtore për të larë tenxhere, për të larë kusitë, për të larë tepsitë. Odeta. Më vjen keq, e kuptoj, e kuptoj qartë. Mirë, e... Po jo, vetëm për këtë dua të ngre zërin Odeta, nuk jam leckë. Nuk jam me atë, goca është e shtëpisë, le t'i japi çfarë të dojë, le të bëjë çfarë të dojë, është e saja, është e saja gjithë shtëpia, gjithë shtëpia është e saja, unë nuk, dhe se thoshte, e, ka ardhur për të marrë shtëpi, po ç'dua shtëpinë, unë nuk dua ta di fare, as sa kanë pension, as sa marrin pension, as se ku shkojnë, as se ku, unë s'dija rrogën e burrit tim, do dija rrogën, unë shyqyr që punonte me baban tim, dhe e dija, po prap isha zero, Odeta, isha zero. Isha zero. Ne, shumë keq. Ne do mbetemi të dyja së bashku në kontakt, të uroj gjithë të mirat dhe të përshëndes e dashur. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live me këtë histori të trishtë të Mirandës, e cila e ngriti zërin fort sot ditën e sotme këtu në live me Odetën, në një farë mënyre për të dhënë një mesazh për të gjitha ato nëna që mund të ndodhen në një situatë dhune. E falenderoj sinqerisht këtë nënë. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live me këto histori shqiptare. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.